Duhet kryetarët tanë të bashkive të jenë shumë të vëmendshëm që ta ndajnë në dysh trurin qytet dhe fshat dhe jo të anojnë gjatë gjithë kohës nga qyteti. Natyrisht, qyteti është shumë i rëndësishëm etj etj, por duhet të mbajnë, duhet ta mbajnë një pjesë të 50% vëmendjes nga fshati për të qenë aktiv, për të krijuar ndërmarrje në fshat, për të dhënë kontribut si bashki edhe për të përfituar nga gjithë këto skemat e financimit që ne të kemi krijuar, por që kanë nevojë për një ndryshim mentaliteti, në mënyrë që 200 milion euro që janë atje në linja e kreditimit e Bankës Shqipërisë ose të tjera fonde që krijohen nga kjo qasje e re, qasje sipërmarrëse, jo qasje na këto lek harxhoj, pastaj do t'jap prapë vitin tjetër, por qasje që hajde të vëmë ca lek bashk, edhe të bëjmë lek për ju, për familjet tuaja dhe për bashkinë. Kjo është një gjë shumë shumë e rëndësishme. Okej, dhe në fund fare një parashikim. Sa përqind do marrësh ti? Po, unë shpresoj që të marrë 80% të votave. 80% do të thosh?